Në aktrim është Arben Derhemi i fundit i Mohikanëve. Në politikë është Erion Braçe, po në muzikë kush është i fundit i Mohikanëve? Në muzikë i fundit i Mohikanëve është Anija plakë shpirtin më të palodhur. Mos të lutem. Ore niso. Sandri, e kam Sandri është xhaja e shokut tim, Aleksandri, është Renisin e kam shumë shumë shok. Më qenë shok gjimnazi edhe. Sandri është i fundit i Mohikanëve, absolutisht se isha duke. Sandri është, domethënë, nuk e di, edhe Sandri është. E mban mend që i ka dalë një video që shante Edi Ramën? Shiko, këta janë njerëz që në nxehje sipër, shiko, në nxehje sipër njerëzit shajnë dhe vllajin e vet. Edhe vllajin e vet, edhe me babën e vet mund të zihen, nuk ka të thoj kjo, nuk është, shiko, nuk janë këto janë. Mua më vjen keq që këta njerëz i marrin dhe ja u përdorin këto lloj videosh. Çdo njeri ka nervin e vet, ka atë momentin e vet, edhe unë kam nervin tim. Po ti e ke shumë. Absolutisht. Jo, se kam shumë. Po ti e ke shumë. Se kam shumë. Sa kur të shkosh, Jo, mor, se kam kur të shkosh në moshën e Sandrit, do të dhjetëfishohet. Po e ke shumë gabim.